Mirdita, për të gjithë, historia ime është një histori shumë ndërlikuar dhe mund të paragjykohet nga një pjesë e mirë e shoqërisë tonë. Unë jam një vajzë që kam lindur dhe jam rritur në Tiranë. Nuk më ka munguar asnjëherë asgjë, sepse jam e zonja e vetes dhe mendoj se nëse një person ka dëshirë dhe vullnet për të përfunduar diçka, gjithmonë ja arrin. Aktualisht, punoj në një firmë prestigjioze dhe paguhem mjaft mirë. Fal shkollës që kam mbaruar dhe eksperiencave të ndryshme që kam pasur në fushën time profesionale. Ajo për çka dua të flas në këtë letër është jeta ime personale. Në familjen time nuk paraqitej për këtë pjesë të jetës. Madje as në një lidhje në nebi. Pasi në moshën e rritjes, kur femra kalon një periudhë paksa të vështirë, nuk e ka pasur një mbështetje nga ana e nënës time për këtë çështje. Prindrit e mi kanë qenë gjithmonë shumë të vendosur dhe shumë të rreptë në qëllimin që unë duhet të mbaroja shkollën e lartë dhe specializime të ndryshme. E kalova si e kalova periudhën e gjimnazit. Isha një nxënëse e shkëlqyer dhe kjo më bënte të ndihesha mirë, por nuk ishte gjithçka që doja. Unë nuk i frekuentoja pothuajse si të gjithë shokët dhe shoqet diskotekat apo lokalet, ku ata organizoheshin të delnin e targëtoheshin. Këtë gjë e vuaja shumë, por ajo periudhë kaloi dhe nuk dua ta kujtoj shumë. Vazhdova studimet e larta për ekonomik. Vazhdoja të kesha rezultatet e shkëlqyera dhe paralelisht në shkollën punoja me orar të reduktuar, gjë që më ndihmonte të heqja pak a shumë shpenzimet e shkollës dhe për të qenë që në atë mosh e pamvarur nga prindrit e mi. E them pandrojtje, që puthjen e pare kam dhënë në moshën 24 vjeqare, kur kam qenë iftuar në dikindjen e një shoqes time. Dhe ajo organizoi diçka të bukur në një lokal, ku ishim disa nga shoqëria e saj. Atë natë më pëlqeu një djalë, të cilin ma prezentoi kushërira e shoqes time. Dhe gjatë festës kërcyem bashkë. Në momentin kur ulëm, ai më puthi shkaraze, u ndjeva mirë atë natë, por kur u largova, vetëm sa u përshëndeta me djalin, asgjë më shumë. Si për çudi, në ditët në vazhdim nuk më bëri përshtypje fare se si ndodhi ajo gjë atë natë. Jeta ime vazhdonte si gjithmonë, shkollë, punë dhe shtëpi. Një ditë po lexoja një revistë dhe pash që diku afër shtëpisë time organizohej një kurs kërcimi, që frekuentohej nga moshat të ndryshme 3 herë në javë. Vendosa që të regjistrohesha, sepse gjithmonë më ka pëlqyer kërcimi, dhe mendoja se kjo është një mënyrë e mirë edhe për të mbajtur trupin në formë. Nuk hezitova dhe u regjistrova. Ishte shumë bukur, një organizim i përkryer dhe ja kalova mjaft mirë. Kaluan disa muaj, dhe unë vazhdoja të ndiqja këtë kurs. Instruktorja një ditë më tha se na kishin vendosur që si grup të organizonin një ekskurzion në Kosovë, dhe të qëndronim atje për 3 ditë. Vendosa që të shkoja. Grupi ynë ishte i përbër nga 4 vajza dhe 2 djem. Njëri nga djemt ishte mjaft i ri, ndërsa tjetri nuk dallohej shumë për moshën që kishte. Gjatë rrugës, për ekskurzion u njoha më nga afër me këtë të dytin. Ishte një njeri që lexonte shumë dhe kishte me shumë pasion këtë gjë, pothuajse gjatë gjithë udhëtimit dhe qëndrimit në Kosovë. Ne biseduam bashkë dhe të them të drejtën, pasi u kthyem në Tiranë, me duke sikur kisha kohë që e njehja të njeri. Më pas e ruajtam miqësin dhe u bëm meq të mirë. Delim gjithmonë për kafe,
Shkonim fundjavave bashk në teatr apo kinema dhe ja kalonim me të vërtet shumë bukur. Një det ai më tha se duhet të ishim më tepër se meq, sa e nuk mund të vazhdonte më kështo, e donte një përgjigje nga unë. Në të vërtet, edhe mua më pëlqente ai djalë, i shkolluar, inteligent dhe njëri i mirë. Kështu që vazhduam si diçka më shumë, atë që linde si një miqësi e sinqertë. Detët kalonin dhe gjithçka shkonte shumë bukur. Ku një det, a i më mori në telefon dhe më tha, se duhet të takoheshim pa tjetër, sepse kishte diçka për të më thënë. Nuk dija se çfarë do të thonte, se kisha asidin. A i ishte shumë i mërzitur dhe më tha me njëherë kur u takuam, se i vente shumë keq që nuk ishte i treguar i sinqert me mua, që në fillim, por kishte pasur gjithmonë frikën se mos më humbte. Ne keshim një diferencë moshe prej 12 vitesh, por kur nuk e kisha menduar se a e pra 6 vjetësh kishte qeni martuar, dhe se kishte një vajzë. U trondita në fillim, kur e mora vesh, por pasi a i nisi të arsyetonte, sepse nuk i kishte treguar i sinqert me mua, arrita që ta kuptoja. E vetë një gjë që më tha ishte se vendimi është i imi. Tani, sa unë isha ajo që do vendosja, nëse do të vazhdonim këtë lidhje apo jo. Isha në një situatë të vështirë, e doja pa fond. Por nuk dija se se të veproja, nuk dija se se të veproja edhe me familjen time. Sepse, pasi t'ua tregoja, problemi parë që do të ishte është diferenca e madhe e moshës që keshim. Pastaj, që a i kishte një vajzë. Nuk e dija si do t'a presërim prendrit e me këtë gjë. Isha në një situatë të vështirë. Kaloi më shumë se një muaj, dhe bashk nuk kishim kontaktuar që pas ditës, kura i më la. Në dorë, mua që të merja një vendem për ne të dë. Unë vendosa të flesja me prendrit e me, e dija përgjigjen që do e merja për i tyre. Me gjitha të, u atregova. Ata më thanë se isha në një mosh ku vendimet për jetën time i merja vetë. Por kjo gjë ishte e papranueshme për ta. Nuk dija si të veproja. U thash prindërve se unë e doja. Dhe se si diferenca në mosh ashtu edhe vajza që a i kishte, nuk e pengonin as pak dashurin time dhe se unë do të shkoja të jetoja me të. Ata nuk e pranuan me gjitha të. Unë edhe sot e kësaj dite bashkëtoj me djalin që dua, dhe jemi shumë të lumtur. Tek prindrit e me shkoj dhe i takoj, për ata asnjëherë nuk kanë qenë dakord që ta njohin djalin që unë e dua. E rëndësishme është se unë jam e lumtur, dhe mendoj se një ditë prindrit e me do të më kuptojnë për zgjedhjen që kam bërë. Për të ndjekur historitë e tjera, bëjeni kanalin subscribe.